Jemi rikthyer në këtë pjesë të dytë të dashur miq dhe do vazhdojmë me historinë e Belisar Subashit, një 44 vjeçar që ka humbur çdo lloj kontakti me familjen në shtator të vitit 1991 nga ishulli Rodos i Greqisë. Historinë e kemi trajtuar gjatë në studio, ka qenë nëna dhe babai që kanë rrëfyer gjithë momentet dhe mënyrën se si humbën kontaktet me djalin. Në transmetim live kemi patur dhe një person i cili ka jetuar me Belisarin në ishullin Rodos, i cili ka dhënë versionin e tij që mund ta quajmë version zyrtar që kanë qenë disa të rinj nga Berati që jetonin në një dhomë në Rodos në këtë ishull dhe në një mbrëmje ka ardhur policia ku ka arrestuar tre prej tyre dhe dy të tjerë, Belisari dhe shoku i tij ngushtë janë hedhur nga kati i dytë i ndërtesës dhe më pas janë zhdukur. Por të rinj përpara se të kapeshin nga policia kishin një plan ku dëshironin të niseshin drejt Shqipërisë. Kur është trajtuar kjo histori gjatë, kanë mbritur shumë informacione dhe një prej tyre do ta japim sot pikërisht sepse ka të bëjë me Shqipërin. Ndyshojmë që mund të jetë Belisar Subashi. E ndjekim të dëshmi. Vajzaj me ishte me studime në gjithë dhe shkëpim dhjo kastë. Dhe më të të mami, ka të edhe në dëgjën një shoker, ishte nga Berati djavi. Po? Djavi ishte nga, ne mora dhe vajzë me komunikova, po së mbarë në mdajo. Dhe më pa, o kësa njështë dëgjën gjurë shqiptare ta, kam vite ta pashkua ta në Shqipëri. Po do veni në firmi një të gurë nga Shqipëria. Para 5-6 vjetës. Para ti? 5-6 vjetës që e ka janë takuar e shofet autobuzi. Po sa moshe kishte kjo person kër e ka takuar vajzë autë para 5 vjetës? E ka një, nuk e bine e ka kështuje televizorin, atë ta shikoj i ka shtë shikon dhe ato fotografin atë. Dhe më ta mami ta që takuar në Shqipëta, ma dhe gjoj të kështë në Shqipë, dhe i ta vajzë të janë nga Berati, më ka marë shumë mali ta dhe të të shkos, ta në vëndin tënë, dhe ua të më sjele që ta kështë të buri, ta nga vëndin tini. Eduard, kjo zonjë pasi pa emisionin pa gjurmë dhe pikërisht ditën kur kemi trajtuar historinë e Belisar Subashit, ka kontaktuar me stafin e emisionit pa gjurmë dhe tregon historinë se si vajza e saj para 6 viteve i ka qenë me studime në Kipro dhe ka takuar një shqiptar që ishte larguar në vitin 1991 dhe nuk ishte kontakte me Shqipërinë, ishte nga Berati. Dhe dyshon që mund tjetë Belisar Subashi. E kuptoj, në mos jetë Belisari, mund tjetë një tjetër shqiptari humbur, që rezulton Shqipëri. I humbur. Ne, duke marë të plot dëshmin e kësaj zonjë që është në Kipro, ne do fillojmë të kërkojmë në përmjet institucioneve zyrtare, ligjore, që janë në përmjet Ministrisë së Jashtme dhe zyrës konsulore, do të kërkojmë për shqiptarët që janë në Kipro, dhe për të identifikuar sepse është edhe pak më e lehtë duke punuar në shërbimin publik, si që është në shërbimin urban, nëse mos gaboj ashtu si që tha dhe vetë zonja, atëherë në shërbimin urban ne kemi shumë më të lehtë për të kontaktuar dhe për të konstatuar që a është ky shteta si shqiptar që po punon në këtë shërbimin publik të këtit shteti atje, i quajtur Belisar Subashi, pavarësisht se sot mund të ketë një emër tjetër, por edhe nëse ka një emër tjetër, ne do të marrim të gjitha generalitetet e duhura të këtij shtetasi dhe do t'ja transmetojmë shtetit Kipriot. Edhe nëse ka ndryuar në shtetësi, në shkomësia ajo që... Ne do t'japim të dhëna dhe do t'a kërkojmë të, sepse ky është një shtetas i huaj në Kipro, pra do të thotë që ky dhe nëse e ka marrë sot shtetësit, atje për sëri ky konsiderohet si një shtetas i huaj me kompësi të huaj, por me shtetësi të vëndit ku është. Kështu që ne që nesër do të fillojmë kërkimet në mbështetje të kësaj dëshmie për të arritur atje deri ku mund të arrim, deri ku na jepet dhe mundësia, për të arritur atje pavarësi se do pa kohë që të arrim deri atje dhe për të marrë atë informacion të dur të cilin ne mund të japim dhe këtu pasë në një emision tjetër të radhës se kush është ai shqiptari dhe nga është ky shqiptari. Kjo zonjë dëgjuat këtë dëshmi tregon se personi ishte larguar në vitin 1991, nuk ishte kontakte me Shqipërinë, me familjarët, ishte nga Berati, që përkojnë të gjitha këto të dhëna me Belisar Subashin dhe ishte diku te 40-45 vjeç. Pra të gjitha këto të dhëna përkojnë me Belisar Subashin dhe ajo që përkon më shumë është pikërisht
Personi që ka jetuar me Belisarin në ishullin e Rodos të Greqisë dhe ka treguar planin përpara se policia të vinte në banesë. Që ta hiqnim në Kipro. Që ata do largoheshin në Kipro. Kishin thurur gjithë planin, edhe mjetin lundrus me çfarë do iknin në Kipro. Ndoshta u kapën tre shqiptar, u rikthyen atë dhe dy të rinj. Dhe dështoi plani i. Dy të rinj pas e kanë vazhduar planin. Mund ta kenë vazhduar. Mund të larguar, po. Mund ta kenë vazhduar planin. Por qëllimi i tyre duke parë që me sa mendojmë të shi se janë gjitha hipoteza që po. Nëse do ikshin të pestë, mund ta kishin destinacionin shumë të largët, ashtu si që kemi dhënë në emisionin e kaluar që mund të jenë në Kanada, por që... Po, a është një tjetër pistë, realisht, po, që na çonë jashtë Europës. Po, në një kontinent shumë të largët, por me gjithatë duke u mbështetur të kjo dëshmi, ne përsëri do vazhdojmë kërkimet tona, dhe themi se do të arrim në një rezultat pozitiv. Do ishte fantastike nëse do arrim në gjurmët e Belisar Subashit, pasi është nëna dhe babai që kërkojnë të dinë të vërtetën. Regjia në këtë moment do t'japi pasaportën e tij. Të dashur miq, e sollëm në vëmendje historinë e Belisar Subashit mbrëmjen e sotme, pasi erdhi një dëshmi që tregon se ai mund të ndodhet prej vitesh, pra që prej vitit 1991 në Kipro, por ende nuk e dimë të vërtetën. Nëse ai është shëndoshë mirë, është në jetë, i bie 44 vjeç. Vendlindja Kuçov Berat ka humbur çdo kontakti me familjen në 25 shtator të vitit 1991 nga ishulli Rodos, Greqi. Urojmë dhe shpresojmë të marrim lajmin për Belisar Subashin, kush e nje historinë e tij, kush e ka parë. Kjo është një foto e bërë para vitit 1991. Sot imazhi i tij natyrisht ka ndryshuar, Eduard. Por nëse njerëzit kanë informacion, është një dritare tashmë, është emisioni pa gjurmë, ku të kontaktojnë për të ndihmuar këtë familje. Për të mbështetur dhe për të sjellë ato informacione që ata kontaktojnë dhe rastësisht atje me shtetas shqiptar, të cilët kanë emigruar dhe kanë humbur gjurmën dhe nuk kanë atë forcën dhe mundësinë për të kontaktuar me të afërmit e tyre dhe me familjet e tyre. Unë uroj dhe shpresoj që mbrëmjen e sotme të ndiqemi kudo dhe të kemi informacione edhe për Belisar Subashin. Në këtë moment do të lidhe me gazetaren time Ledina Jakimi, e cila edhe këtë mbrëmje do prezantoj një pasaport, një histori të një personi të humbur. Mi mbrëma, Ledina. Mi mbrëma, Odeta, ditën e sotme do të prezantoj historinë e humbjes së Gëzim Liqës, 46 vjeçarit nga Fieri, i cili ka humbur çdo kontakt me familjen në prill të vitit 2018 nga Greqia. Gëzimi mbaron shkollën 8 vjeçare dhe më pas fillon punë në blegtori. Në vitin 1990 emigron nga Mali për në Greqi. Vendosen në Pendeli dhe në Filadelfia ku fillon punë në ndërtim. Gëzimi nuk krijoi familje pasi vendos të qëndroj me nënën e tij Lirien. Gëzimi del nga shtëpia në prill të vitit 2018, ditën e humbjes për të shkuar në punë si çdo ditë tjetër, po ajo ishte dita e fundit që nëna e tij e ka parë. Pasi humb çdo kontakt, Liria e shqetësuar për djalin e saj pas humbjes bën denoncimin në polici, po nuk mëson asgjë për Gëzimin. Pavarësisht se kanë kaluar një vit, ende nuk dihet asgjë për fatin e 46 vjeçarit nga Fieri, i cili ka humbur çdo kontakt me familjen në prill të vitit 2018. Doja të përmendja edhe një detaj tjetër, Gëzimi në shtetin fqinj njihej si Spiro Liqo, ndaj i bëj thirrje gjithkujt që ka informacione për këtë 46 vjeçar të kontaktojnë në dy numrat tanë të telefonit ose të shkruajnë në faqen tonë të Facebookut Pa Gjurm Report TV. Dhe në fakt, Ledina është nëna e tij Lirie që jeton e vetme në fshatin Pojan të Fierit, e cila gjendja e saj fizike nuk mundet ta kishim mbrëmjen e sotme në këtë studio, prandaj historinë po e prezantoni ju me shpresën që mund të marrim informacion për Gëzim Liçon apo siç njihet ndryshe në shtetin grek me emrin Spiro Liço. Të dashur miq, nëse keni informacion, lidhuni me emisionin Pa Gjurm. Rezultoni humbur në prill të 2018-s nga Athina e Greqisë, Eduard. Nuk dihet çfarë ka ndodhur me fatin e tij. Klodiana Shkushurira që ka denoncuar historinë e emisionin Pa Gjurm, urojmë dhe shpresojmë, ne ndiqemi masivisht tashmë në Greqi dhe mund të marrim informacione. Kjo është e keqja e migrantëve shqiptar ndër vite, që ndryshimi i emrit ju ka sjellë shumë dëme të mëdha, sepse u mbet një identitet dhe është e vështirë për ta identifikuar këtë shtetas. Ndonjëherë janë dhe të detyruar emigrantët shqiptarë në shtetin grek të bëjnë të ndryshim. Ndofta ato vitet e para kanë qenë të detyruar për shkak edhe të marrëdhënieve mjaft të ashpërsuara ndërmjet dy shteteve. Ndërsa sot nuk është e detyruar, por janë këto ëndrat e shqiptarëve ose ajo smundje e përhapur tashi që për të ndryshuar emrin sepse ndryshon edhe religioni dhe
janë shumë faktorë që ndikojnë brenda. Vetëm për para pak ditëve, Eduard, në këtë studio kemi trajtuar historinë e një shqiptari nga Kosova, i cili u zhduk në vitin 1968 nga ish Jugosllavia. Një vit shumë i vështirë për të rinjt kosovar në regjimin e Titos që donin të largoheshin. Në Imer Bytyshi quhet. Sot i bie 67 vjeç, dyshohet se në atë kohë ai hyri brenda territorit të Shqipërisë, në Shqipërinë komuniste dhe nuk dihet asgjë për fatin e tij. Por familia dhe ne dyshojmë që ai është shëndoshë mirë pasi në vitin 2012 ai ka shkuar në fshatin e tij të lindjes dhe ka kërkuar familjarët, të cilët pas luftës të vitit 1999 kishin ndryruar banesë dhe vendin. Po, lejë banimit gjithë ato vend. Ne kemi nisur kërkimet, ju e dini tashmë, por e them për familjarët që jam e sigurt që na ndjekin bërmin e sotme dhe dyshojmë dhe ne se ai jeton brenda territorit të Shqipërisë. Ai mund të jetojë edhe në qytetin e Fierit. Por, nuk do t'japim më shumë detaje, ne do t'ari përsërisim materialin, kronikën që kemi përgatitur për Imer Bytyshin, pasi janë të shumë tata teleshikus që kërkojnë dhe njerë t'japim insertin që kemi përgatitur për të mësuar detajet që më pas të marim dhe ne informacione. Me qëllim që dhe ata të dinë sa më tepër i holësim për Imer Bytyshin. Prandaj, risollëm në vëmëndje sërish të mbrëmjën e sot me historin e Imer Bytyshin. Regjia në këtë momente do t'japim materialin që ka përgatitur kolegja Elda Lamja. Imer Haxhi Bytyshi është personi historia e të cilit na kthen pas në kohë, për të cilin fatmirësisht janë të shumta kujtimet, por fatkeqësisht të pakta të materialet që disponon familja e tij, lidhur me zhdukje në një mosh mjaft të re. Imeri sot është në kërkim nga familjarët e familjes Bytyshi, pasardhësit me origjinë nga fshati Arllat, komuna Glogoc. I lindur më 20 mars të vitit 1952, ai u largua nga banesa kur ishte ende një nxënës në shkollën e mesme të qytetit të Glogocit. Familja e tij ka vendosur trofek të histori sot, duke na dhënë detajet jetës së Imerit, e cili sot është një 67 vjeçar. Viti 1968 ishte një situatë turbullt politike në Kosovë, ku nxënësit e studentët kosovar dolën në demonstrata kundër diskriminimit serb ndaj kosovarëve. Imer Bytyshi ishte një nga qindra pjesëmarrëse në këto demonstrata dhe jo vetëm një nga të shumtë të rinja sokoje që nuk u pajtua me sistemin, ndaj për këtë arsye ai pati edhe konfrontime verbale me një nga ish profesorët e tij serb. Për t'i shpëtuar arrestimeve nga policia serbe, vendosi të iki drejt Shqipërisë së bashku me një nga shokut e klasës Xhelal Hajdinin. Të dy mbërritën në vuthaj të Malit të Zi. Aty kishin qëndruar si mysafir në familjen e Ramiz Gjon Balajt, ku kishin pushuar për disa ditë. Nga ndej ishin nisur nëpërmjet rrugëve nga Mali drejt Shqipërisë. Gjatë rrugës së bashkëmoshatari i tij Xheladini, me cilin ishin nisur së bashku, u kap nga rrojet kufitare shqiptare në atë kohë, Shqipëria një vend i izoluar në kohën e një tjetër regjimi atij komunist. Shoku i Imerit burgoset për disa ditë dhe më pas kthehet në Kosovë. Ky është një nga të shumtët variante treguar nga Xheladini, por ka edhe të tjerë versione që shoku i tij tregon. Ndaj ky dëshmitar është pak i besueshëm lidhur me mënyrën se si është zhdukur Imeri. Ky i fundit nuk u kthye më. Me gjasat i ketë shpëtuar autoriteteve kufitare dhe nga i momenti vitit 1968, familja nuk ka asnjë informacion për fatin e tij. Deri pas shumë vitesh, ndryshimit të madh e përtej kufive në të gjithë kalvarin e historive të mbushura me ngjarje. Në vitin 2012, i shoqëruar nga një djalë i ri, Imeri kishte shkuar në vendlindje në Arllat, ku ishte prezantuar si Imer Bytyshi dhe kishte pyetur për familjarët e tij. Makina me të cilën kishte ardhur ishte me targa të Tiranës. Ai ishte interesuar rreth 2 ditë në vendlindje për familjen, e cila prej shumë vitesh ishte shprëngulur. Me sa duket për Imerin dhe kthimin e tij në vendlindje kishin mbetur ende të gjalla kujtimet e 44 viteve më parë, kur ai shkëputi marrëdhëniet me familjen. I pa shpresë për të gjetur gjurmët e familjes, me dy prindër që i la gjallë dhe nuk jetojnë më, ai ishte larguar. Këtë episod familjarët e mësuan shumë vonë, ndërsa me rikthimin e tij në vendlindje, frika se ai nuk ishte gjallë deri në atë kohë tashmë nuk ekziston. Për këtë arsye dhe për mallin e gjithë këtyre viteve të shkuara, me mungesën e Imerit, anëtarët e tjerë të familjes u interesuan në Shqipëri për të gjetur atë. Në pikat kufitare nuk arritën zbulonin gjurmë të tij. Ata dyshojnë se Imeri tashmë ka ndryshuar generalitetet. Ndoshta kjo mund të jetë një arsye që në dy skaje, jo fort të largëta në distancë nga njëra tjetra, këta shqiptarë ende nuk janë gjetur me njëri tjetrin. Ata na e besuan ne këtë histori, me shpresën se përmes emisionit pa gjurmë do të jetë vetë Imeri ai që mund të telefonojë. Familjarët presin me padurim. Sot në familjen Bytyshi kanë mbetur dy motrat që Imeri i la, Hanën 15 vjeçe edhe Meriemen 6 vjeçe.
dhe sot kanë ndërtuar familjet e tyre. Por Imeri do të mund njohë vëllain, që nuk e njohu kur, ai u lind kohë më pas zhdukjes së tij, dhe sot jeton në diasporë. Kjo është historia e Imer Bytyqit Eduard, që ne tashmë kemi nisur kërkimet, këtë historinë ai kanë besuar ne dhe shpresojmë të arrim në gjurmët e tij. Por ajo që na beson, na bën që të ndihemi mirë dhe ai jeton është në këtë jetë, është pikërisht ai informacion që në vitin 2012 ka udhëtuar me një makinë me targa Tirane drejt vend lindjes. Prandaj dyshojmë që ai jeton brenda territorit të Shqipërisë. Hyri në territorin e Shqipërisë në vitin 1968, ku krijoi familje, pas 9 vjetës mund të ketë emigruar. E vërtet, si çdo shqiptar tjetër. Gjithsesi, kemi ardhur në fund, ne në pushimet e verës do nisemi drejt Kosovës, pasi na pret një punë e madhe. Të tjerë shqiptar të humbur kemi në Kosovë, të cilët do t'i sjellim në sezonin e ri. Unë të falenderoj Eduard që të kam pjesë të kësaj studio dhe që të kem sërish në sezonin e dytë. Falenderoj dhe gazetaren tim Eledina Jakimi, e cila në këto ditë vere do punoj me historitë që janë kanë ardhur në emisionin pa gjurmë. Falenderoj dhe gazetaren Gjilda Durishti, e cila ndodhet në regji prit informacionet. Falenderoj Eledina. Faleminderit. Do jemi sërish sezonin e ri me emisionin pa gjurmë me histori që vin këtu. Patjetër. Të dashur miq, kemi ardhur në fund. Do takohemi bashkë nesër me të tjera histori, pasimi drejt fundit dhe jemi duke mbyllur këtë sezon për të takuar sërish në shtator. Deri atëherë, natën e mirë.